Ke bashkëpunuar para shumë vitesh me Turan Hyskën, mbaj mend. Ja pe filmin Kazerma? Akoma s'e kam parë. S'e ke parë? Unë kam, tregoj një histori, unë kam jetuar në Londër kur doli Titaniku i famshëm dhe ti shikoj rrugët e Londrës dhe kinemat ishin me lot e me qure. Njerëz që e shikonin nga 3-4 herë vetëm qaj, qaj, ishte aq masive sa nuk doja të bëhesha pjesë e turmës e së tërës. Thash, ka qenë viti 97, 98, mos gaboj. Po, atëherë ka qenë kur ka dalë Titanic. Dhe kënga e famshme Celine Dion që ishte kudo ku shkelje. Dhe thash, po shikoj në një kohë që e kanë haruar njerëz dhe qetësi. Edhe e kam parë në 2003-shin, okay, më ka prekur natyrisht, film i bukur, po që e shikon me qetësi se sa në vorbullën e zhurmës dhe të turmës. Turi s'e kam parë akoma filmin, unë s'kam parë filmin kur isha unë te Ermal Mamaqi, kështu që. Po mirë, nuk shikon veten, mund ta kesh pak Jo, problem unë jam të parit selektiv e në filmat. filmave. Ndoshta gjatë vitit mund të shikoj një film në muaj në kinema. E di pse të pyeta për Turin, se ishte një film që bazohej tek show real. Po, kam lexuar kritika, kam parë edhe pamje, po të Edhe doja komentin tënd, sepse lexova diku që Turi luante rolin e Ledion Liços. Ishte një Ledion Liço në atë Kam film. dëgjuar që thoshin mendojo, ka kopjuar, s'ka kopjuar, por përgjithësi mendimi kritik ishte produktiv. Ishte një njeri që ja thash, guxove në kinematografi dhe kjo është gjë e mirë.